tashmë veç jemi një parafoshot zhëllore, dhe e dim shumë mirë, edhe kryeministri Kurti me, I fituar me 50% të votave, e dim që kanë punua, me një ekonomi dobët, me një fushë juridik të dobët, sistem përkërial të dobët, sistemi gjysori dobët, I ka shpërndat dhe ndima, si të thënë, në atë aspekti së kone e Ramazanit që shpërndojnë organizata dhe qërbitare e të jë, dhe unë mendoj e dim shumir që Albin Kurti nuk ka punuar ashtu si që ka thonë, si që ka premtuar, dhe si që kanë besuar qytetarët e Kosovës, kisë odhez një poq në fund të tunelë dhe ai poq u fik minjerë në startë dhe përshirë që tash po I në vitin e 4 të përfundimit të mandatit edhe unë se di jetoj në Prishtinë me familje, nuk e di që ka bërë diçka të mirë për popullatën, sidomos për pensionerët, për invalidët e luftës, për familjet me çështë të rënda sociale, ETJ ka dhënë do fëmijë për 10 euro, që mund të blesh 10 euro një paketë vaja mund të blesh, ku është shëqeri, mili, e të jesende, dhe këtë nëse mund të mbore qeveria Kurti që ka bërë të qka me shtesa të një nga dhe tero, është pensionistët, që është sfera ma që shtojnë në atë aspekte. E ndjeshme, po ashtë edhe ushtarët, të shqishtimtarë Kosovës, veteranët që jenë në gjendet mjerushme, ka nevoj për mjekim për lëtë proteza që kalon gjymëtyrët në për malet të Kosovës, për të pak të nga që e këzojmë këtë lirit Kosovës dhe ata nuk është mirë, pavarësisht është numër I malë, du të novejitë të mirëqenje me mirë, du të shimim ma ofër, ishte edhe rasti I ushtarit të shqiptarë Kosovës që u arratës nga Maqedonia e Veriut, e pamë që vërinë Kurti që nuk bëri asgjë dhe fati ti që gjeti mënyrë ashtu si edhe iku se po mësë të merë ka të beprime, a I mund të ishte në stërbi dhe mund të akuzoj për krimi luftës si të në stërbi e për t'i bërë dhe të gjithë partit, edhe LDK-ja edhe PDK-ja tash I kanë fillu ato fushatat të paktën të tyre dhe mundonë se cila tjetër për t'a bindë opinioni me një lejt farë të programe të ata që I kanë po para opinioni për t'a shpalozë dhe une nuk ju bësoj asë një shumë për dheri sa jemi 24 vjetë që shkojmë në qendër mjekësisë familjare do të blejsh dhe sen. Shkofshëm në mjekësin në të qëku kë atje, dhe shdo të më shkon asë kush atje, po kërë të shty në uesë këqare, do të thirësh mikin, mikeshin, dajen, tezen, një ripetik për poli dhe do shtë I blejsh të gjitha senet elementare që e ka. Dhe pavarësisht ishte një lëtë promovimi, të regullimi që është me dëllyri ato kinse dhe nuk ka diçka, ato ketë, jomo që është ta që fërshat lyre kozmetike dhe unë nuk besoj që mund të jetë Albin Kurti më kryeministri I Kosovës, u pa shumë mirë dhe du të mendojnë shqiptarët, si të më shqiptarët e Kosovës që të mendojnë tri herë, se nuk du të avend mendu Albin Kurti, vetë shofërme në që ka bërë për që ka në pushtet dhe edhim, edhe atë këj ka në pushtet prej duke ofenduar ish partit pushtet për dëkën, le dëkën, dhe duke I thonë hajdu këta vjetë nësene dhe ministrat të tyne thirën në gjdo mëj gati nga Prokuria Speciale e Kosovës për qështë korruptive, si që është rasti I këtina të Kekut, është rasti Martin Berishaj, ETJ, dhe qëfar mund t'i besojmë kësa qeverie, kështë qeveri mashtruse dhe shantazhuse që I ka shantazhue popullatën e Kosovës, I ka mashtruar dhe me populizmat e ti mundot t'i mbuloj këto dështime dhe ju rasisht të thash nuk duhet të ngutim edhe duhet të koordinomi për me Amerikanët për mos hapen e ure se dështimit e veta mundot mi mbulu në kërrez të tjerve dhe kinsin na jemi ofër ju e të bëj populizmës si shdimi bëjlë Albin Kurti.